Unë mendoj që opozita është një shumicë, është siç po e thonë edhe gjithë sondazhet, është shumicë absolute. Dhe normalisht kryeministri e ka shumë gabim që nuk ulet me opozitën. Një sekondë lutem, se po bëj një kritik për kryeministin na mori madhe. Po, asnjës po flet për kryeministin e gjë. Po. Kryeministri ka shumë gabim që nuk ulet me opozitën. Ndoshta kjo vjen nga mendjemadhësia e kryeministit ose nga arroganca e tij me të cilën tashmë 6 vjet është mësuar, pasi kryeministri e quan veten absolut gjithçka, sunduesi gjithçka, është kthyer në sundues të shtetit shqiptar dhe mendon që edhe me opozitën, pasi ka përvetësuar gjitha institucionet e shtetit ose i ka sfumuar, i ka pushuar se ekzistuari, mendon që edhe opozitën mund të bëj, domethënë ka shkuar në atë fazë sa që mendon që mund të bëj zgjedhje edhe pa opozitën.